Si zakonisht kemi filluar kampin gjithmonë me intensitet të lartë të stërvitjeve, që dëshiron trajneri, edhe sot e patëm anën taktike, edhe dim dobësitë e Norvegjisë, edhe jemi gatshëm me përballë Norvegjinë atje. Po normal, siç din gjitha bota tashmë janë lojtarë superstar evropiane dhe botërorë, kështu që po edhe na, nëse bazohemi te Hollandia dhe na kena qendrëmbrojtësin ton, kapitenin ton, që ka fitu Serie A, ka luajtur Champions League, kështu që nuk besoj që Haaland do ta ketë të lehtë kundër neve, edhe sidomos kundër Amirit, kështu që futbolli nuk është vetëm lojtari individ, po, lojtari individ mund të jenë qelësi lojës edhe fitores, po në këtë aspekt besoj që Norvegjia, përveç individeve, ka nevoj, nëse dojnë me na poshtë, ka nevoj më tepër që të jenë kompakte dhe të jenë të përbashkët për çdo aksion edhe mbrojtje edhe në fazën sulme. Na besoj që e kena këtë anë fort që jema kolektiv, jemi ma mirë, edhe pse individualisht normal duhet jemi të vërtet që të sinqerë, sepse nuk mund të krahasohemi me Haaland me të tjerët, po besoj që kolektivisht jena ma të mirë se ata. Natyrisht si gjithmonë, edhe normal unë besoj që kam me pas një shumicë ka ana jonë kosovarëve atje në Norvegji që jetojnë, është edhe familja Valonit që janë të mirë se ardhëm, kështu që vetëm na përkrahin, edhe pse është miqësorin, na shkojmë atje për fitore.